divani. Kenar ne studija, studija te aslani. A përboj më shyre, për gurbet një aman. Po vazhdojmë këtë vend, e ku po knoj prej malit. Çefte kurve çarit, oh, kurve çarit. Aman, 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 aman. E të lungojam, berna gozivon. E tjera kjer aman aman, apet në naslani, apet në naslanim. O si kur sot me bernem, apet në e kalim, apet në e kalim. Kjo të lava amanom, e kem bo për qef, e kem bo për qef. Për gurbetit ajde, që jetojnë gërbete, o që jetojnë gërbete. E kur të nëshojnë që ta lava, o më ty bene kjerë. Jo të morin rrugën, për në Kosovë të shkret. Kuku mal me mal, o shumë po tut në tojnë gubirën e në slanin. O kanë me qudit 300, hiq nuk kanë me nalë. Po hiqë nuk kanë me nalë, ta lava jam. Vet në e bejtet mi jam. Po ju knonë në Kosova, katë mu Macedonia. I dhe tybe prej qepit, ose va peta slani. A do të